Konsumoni një lugë vaj ulliri në ditë dhe shikoni çfarë ndodh. Mjekja Sara dhe dietologja Juliet thonë se vaji i ullirit shton disa vite në jetën tuaj. Ata thonë se përbërësi i zakonshëm i gatimit përmban antioksidantë të cilët ndihmojnë për të parandaluar ose ngadalësuar rritjen e sëmundjeve të këqija si edhe për të zvogëluar gjithashtu rrezikun e sëmundjeve dhe sulmeve në zemër apo edhe goditjeve në zemër. Disa prej sëmundjeve më të zakonshme në botë, gjithashtu mundet të zvogëlojë edhe efektet dëmtuese, të cilat kanë të bëjnë me kolesterolin, presion të gjakut dhe sëmundjeve që lidhen me moshën, si edhe të përmirësojnë funksionet njohëse thonë ekspertët. Pretendimet e tyre i shtohen viteve të provave shkencore që sugjerojnë se vaji i ullirit mundet të ndihmojë njerëzit që të shmangin sëmundjet e këqija. Vaji i ullirit ka shumë vitaminë E që mban lëkurën dhe sytë të shëndetshëm.